Shikues të nderuar të NTV, ju përshëndesim si çdo të martë dhe sot të shtunë këtu në TikTok. Jam së bashku me kolegen time Grisel Dozendeli për të folur së bashku për disa çështje mjaft të rëndësishme nga zhvillimet ndërkombëtare, por patjetër edhe nga rajoni, ajo se çfarë po ndodh së fundmi. Do ta nisim fillimisht me Ukrainën, ku kapaciteti i Ukrainës për të kryer sulme me rrezë të gjata në brendësi të territorit rus, pra po shihet si një faktor i ri vendimtar në luftën kundër agresionit rus. Ndërkaq, në pjesën tjetër, do ndalemi tek Izraeli dhe Hamasi, të cilët kanë rënë dakord ashtu se dim dhe për fazën fillestare të një plani paqe duke ndërprerë kështu pra armiqsinë në territorin e Gazës. Ndërkaq, për të vijuar më tej, do të flasim për Kosovën edhe Serbinë, së pari për deklaratën e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili ka akuzuar Serbinë për ndërhyrje të rënda në procesin zgjedhor të Kosovës, duke cilësuar ndikimin e saj më të rëndë se ndërhyrjet e Rusisë në Evropë. Dhe nga ana tjetër, për të vijuar pikërisht me Serbinë, autoritetet e larta atje në Beograd, si ato politike dhe ushtarake, reaguan ashpër pasi Kosova bleu nga Turqia disa mijëra dronë kamikaz lufte të tipit Skydagger. Egon, bisedën të nisim së bashku, ku ashtu se dim tashmë në javët e fundit është vënë re dhe një rritje e madhe pra prodhimit të dronëve Shahed nga Rusia, ndërsa Ukraina paralelisht pra kërkon raketa më të fuqishme për të goditur thellë në territorin rus, dhe kjo tregon nga ana tjetër një garë për atëre teknologjike në fushën e luftës. Egon, si e mendon, apo hym në një fazë të re konflikti ku e përsia teknologjike dhe aftësia për goditje në distancë bëhet tashmë faktori vendimtar në fushë betejë? Në fakt, nëse të dy konflikte do t'i lidhim me njëri tjetrin për ato që po ndodhin edhe Gazën edhe Ukrainën, është e dukshme se krahu perëndimor me ndryshimet që presidenti Trump, me kthesën që presidenti Trump ka bërë, sa i takon të dyja fronteve të luftës, edhe me marrëveshjen e paqes që po përpiqet të arrihet e plot, po themi, në Gaza pasi luftimet kanë përfunduar, por edhe me mbështetjen të paktën morale dhe logjistike ndaj presidentit Zelenski, kjo e bën Ukrainën të synoj tashmë më tepër në drejtim të fitores së saj. Jemi në një fazë qartësisht të re të luftës, ku teknologjia, veçanërisht ajo që i përket sulmeve në distancë, po bëhet arma, si themi, strategjike edhe më e frikshme. Ukraina dhe Rusia, në fakt, janë vendet cilat i kanë përdorur më së shumti dronët vitet e fundit, janë vendet cilat lufta i ka detyruar që të zgjerojnë kapacitetet e tyre teknologjike ushtarake dhe që disponojnë sot që ne flasim teknologjinë më të avancuar ushtarake. Ukraina ka përdorur dronët dhe raketat për të goditur bazat ushtarake ruse, urat, depot e karburantit, dhe ky është bërë një problem sa i takon krizës së energjisë në disa rajone të Rusisë, dhe nga ana tjetër zhvillimi i sistemeve të veta raketore si FP5, Flamingo dhe përdorimi i teknologjive perëndimore, le të themi, si raketat britanike Storm Shadow, kanë rritur kapacitetin tashmë duhet theksuar ofensiv të Ukrainës. Pra, për ta përmbledhur në këtë kontekst, nuk ka më rëndësi se sa vijat i kenë, se sa ndjes trupa ushtarake kenë në vijat e frontit, por se sa thellë dhe me çfarë saktësie ti mund të godasësh në territorin e, po themi, kundërshtarit. Qartë. Në fakt, analistët perëndimor mendojnë se nëse Ukraina do të kishte raketat tipi Tomahawk, ajo mund të neutralizonte bazat ajrore dhe fabrikat e dronëve ruse, pra që aktualisht janë jashtë rrezës së saj, dhe kjo do të ndryshonte rrënjësisht dhe raportin e forcave. Sa reale është mundësia, Egon, që SBA-ja të ndërmarrë një hap të tillë pa shkaktuar sigurisht një përshkallëzim të drejtë për drejtë me Rusinë, dhe çfarë do të cillte kjo edhe në terren? Në fakt, ka një shqetësim në Washington, pavarësisht edhe vullnetit për të mbështetur tashmë Ukrainën. Një pjesë e Pentagonit dhe diplomacisë amerikane janë shumë të kujdesshëm dhe me të drejtë, sepse furnizimi i Ukrainës, po themi, me raketa si Tomahawk, që mund të godasin deri në 2500 km larg dhe ku përfshihet edhe, po themi, Moska është në rrezën, po themi, e kësaj goditjeje, mund të bënte një tejkalim të konsiderueshëm të politikës së mbështetjes. Çdo goditje e tillë në thellësi të territorit rus, Griselda, unë mendoj, do të shihej nga Moska si patjetër e orkestruar nga perëndimi. Por gjithashtu ka dhe një rrymë tjetër, se thash që ja është debat këy në Pentagon. Ka dhe një rrymë tjetër që argumenton se
frika nga përshkallëzimi në fakt po pengon një fitore të mundshme, po them, të Ukrainës. Duke qenë se Shtetet e Bashkuara e kanë hedhur tashmë hapjen e zgjerimit të ndihmës për Ukrainën. Tani, në teren përdorimi i armëve të tilla, i raketave të tilla me rreze deri në 2500, nga 1000 deri në 2500 kilometra, patjetër që do të kishte ndikim dramatik sa i takon Rusisë, depot e armëve, komandat ushtarake, fabrikat e armëve, pra po themi lokacione shumë kyçe në infrastrukturën ushtarake të Rusisë. Nga ana tjetër kemi deklaratën e Putinit i cili ka paralajmëruar se çdo përdorim i raketave Tomahawk nga Ukraina do të nënkuptonte sipas tij përfshirje direkte të personelit amerikan në luftë, pra një deklaratë që synon nga ana tjetër ndoshta të priksojë edhe perëndimin. A kanë ende vlerë kërcënimet bërthamore dhe retorika që përdor presidenti rus Vladimir Putin për të ndalur dhe frymëzimet e reja perëndimore gon, apo nga ana tjetër perëndimi tashmë është imund ndaj këtyre paralajmërimeve të presidentit rus? Jo, nuk mendoj që perëndimi është imund, po nga ana tjetër duhet të thënë që presidenti Putin e ka përdorur shpesh retorikën e kërcënimit bërthamor. Kujtojmë këtu vitin 2022, ishte viti i nisjes luftës, kërcënimet bërthamore të Putinit ishin me të vërtet shokuese. Pra, për një moment menduam se vërtet mund të eskalon dhe mund të përshkallëzohej lufta në dimension bërthamor. Perëndimi ndoshta për shkak të këtyre deklaratave të shpeshta të Putinit mund të mendoj se është bërë mund sepse qoftë dërgimi i raketave HIMARS, tankeve Leopard, avionëve F-16 apo sot i raketave Tomahawk, dërgimi mundshëm. Putini ka bërë deklarata të forta, por nga ana tjetër nuk është se ka ndërmarrë ndonjë hap konkret në përmbushjen e këtyre deklaratave. Megjithatë, duhet theksohet që vlerësimi për rrezikun bërthamor nuk mund të përjashtohet në asnjë skenar. Pra, sepse vërtet ndoshta kjo ka ardhur edhe për shkak të faktit që Rusia nuk është ndjerë realisht aq e kërcënuar sa të fillonte dhe të vepronte taktikisht në këtë drejtim. Po, nëse Rusia ndjehet e kërcënuar seriozisht, ajo mund përpiqet që të dërgojë sinjale të forta. Qartë. Mirë, për të kaluar tek Hamasi, pas më shumë se një viti lufte, më në fund pra po flitet për një marrëveshje armëpushimi midis Izraelit dhe Hamasit, e ndërmjetësuar kjo nga administrata e Donald Trump. Lirimi i penggjeve dhe tërheqja graduale e trupave izraelite janë sinjale të një pauze pas një konflikti të përgjakshëm. Ekona, mund të themi se kjo është një ndalesë taktike apo është vërtet fillimi real i një procesi të qëndrueshëm të paqes? Duhet të ndalemi pak te kjo, Griselda. Ky është një zhvillim i jashtëzakonshëm. Po themi jo vetëm i këtyre pak muajve, po ndoshta i gjithë vitit 2025. Është nga momentet më të veçanta për nga rëndësia sa i takon konfliktit, sepse pas 13 muajsh, pas gati 2 vitesh lufte, pas 13 muajsh bombardime, pas gjithë retorikës perëndimore që e ka dënuar Izraelin për gjenocid, me mijëra viktima, mbi 60.000 viktima. Po arrihet një marrëveshje paqe, po themi midis Izraelit dhe Hamasit, që i hap rrugën një faze të re të armëpushimit. Është pauzë, okay, por është e rëndësishme, sepse mund të hap derën për një proces të mirëfillt politik, sado i pamundur dhe sado i vështirë të duket në këtë moment që flasim. Kështu që, okay, mund të quhet që është një ndalesë taktike, mund të kuptohet, po themi nga të dyja palët si